Më shojë një jetë në panjohur të aktorit ton të madhë Bekim Theniu. Rrëthimi trunditës vjen nga bashkëshorti e ti, Branka Petri. Ajo në sjellë për jetimet e saj. Kemi kaluar momentet shkëlqyera dhe të tmerrshme, por ajo që ishte konstante si një spirancë, ishte dashuria jonë dhe ajo as pak patetike, beti deri në fund jetës. Kemi pasur qetësi dhe stuhi, ngritje dhe zbritje në jetë, e cila zgjati gati 50 vite. Lindëm dhe rritëm dy djemë, ku liksin dhe hedonin. Me gjitha të, një shtën me armë ka ndryshuar gjithçka në jetë në tyre. Bekimi ka kryer vetvrasje në vitin 2010, në apartamentin e çiftit në Beograd. Ato ditë fundit, Bekimi ishte i njëjtë, dhe asgjë nuk tregonte se tragedia ishte në prag të derës. Një ditë më parë, luajta në shfaqjen Ashtu është, duhet jetë, në cilën personazhi kryesor kryen vetvrasje me armë. Çfarë ironie. Dhe rreth orës 14, i kam thënë Bekimit se po shkoja te Floktoria. Më përcolli deri te dera dhe më pyeti a kam shfaqje sot. Ju përgjigja jo, dhe i thash që të rëmbrëmjen do t'jemi së bashku, dhe ai më përqafoi. Me asgjë nuk e ka vrejt se do t'jetë kjo hera e fundit që do t'a shote gjallë në jetën tim. Detajet e aktit i mori vesh në momentin kur u kthye nga Floktoria, dërse u ballafaqua edhe momentet e para të pas vetvrasjes së aktorit. Kam hyrë në dhomën e punës, ku gjendet një bibliotekë dhe një kompjuter. Bekimi ishte shtrirë në një karrike ngjyrvisht, e cila ishte embuluar plotësisht me një çarshaf të bardhë. Shi çfarë flok kam tani, i thash gjersa ju afrova ati, duke pritur si gjithmonë komentin e Bekimit, por nuk ishte asnjë përgjigje. Madje e pyesja veten se pse mbulonte kokën me çarçaf të bardhë. Në tryezë për krah kompjuterit kishte vendosur letër njoftimit, patentën e shoferit dhe armën. Aty ishte edhe një letër që më kishte drejtuar me siguri para vetvrasjes, ku kishte shkruar edhe për të bitë dhe vëllezërit e tij. Unë mendoj se e kishte mbyllur veten me rastin e vetvrasjes në mënyrë që ne mos të përjetojmë tronditje dhe muret mos të zhyteshin, prandaj ishte mbuluar. Çfarë vdekje estetike, ai gjithçka e kishte llogaritur. Letra ishte shkruar me një bukur shkrim, që mund të ndodhi që ka shkruar edhe më herët, dhe në të tregonte se na donte shumë dhe po shkon shumë i qetë dhe i vendosur. Nuk deshi që për këtë ta njoftojnë publikun, dhe që as lam të mira të jetë publike. Mënyra se si shkoi nga kjo botë edhe e tërë ajo që ndodhi, tregon se ai nuk frikësohej nga vdekja. Megjithatë, Branka kishte mbledhur forcë që nga kjo botë ta përcjellë Bekimin siç e meritoi. Thotë që nuk e kishte as pak lehtë. Ngushëllimin e gjeti në kujtimet dhe ditë të mira që i kaloi me të, ndërsa qetësuesit i pa të ndihmuar që ta përballonte dhimbjen. Kështu shkruan Observer Kult në publikimin të cilit ju referova. Po mirë, a keni pyetur si pritej dhe vlerësohej aktori me famë botërore në Shqipëri dhe nga shqiptarët? Ai e donte Shqipërinë, rrënjët e tij. Mirë po, unë do të sjell një dëshmi të pazakontë. Gjatë vizitës tij në Shqipëri në majin e vitit 1972, Bekim Theniu ju bë përgjimi vazhdueshëm nga sigurimi i shtetit shqiptar. Raporti sekret, të cilin e ka publikuar alpspirit.com bandatën 15 maj 1972. Përgjimi u realizua nëpërmjet drejtorisë së zbulimit, pranë Ministrisë së Punëve të Jashtme, drejtoria e 5. Agjentë e shërbimit të fshehtë survejuan, përgjuan dhe incizuan me teknikë operative të gjitha bizetat e aktorit Bekim Theniu gjatë periudhës trejavore që ai qëndroi në Shqipëri. Dëgjojeni. Përsa i përket qëndrimit të serbëve ndaj Kosovës, ai kishte një urrejtje të madhe për të gjithë trajtimin që u është bërë kosovarëve, burgosjen e tjatit e tjera nga serbofilët. Bekim Theniu tregoi mjaft raste të formave të ndryshme, provokime dhe vrasjesh në masë të familjeve të tëra kosovare nga serbë. Njerëzit e qeverisë, tha Bekim Theniu, lajmëronin se ata që duan të kthehen në Shqipëri le të regjistrohen. Gjendeshin plot njerëz patriot dhe një kosish naiv që binin në këtë kurth. Familjet e regjistruara i merrnin veç e veç me kamion dhe ato zhdukeshin. Duhet pranuar se ai u shqen iluzion për Titon, për reformat e tij të fundit, duke ja atribuar çdo të keqja gabim lidhur me Kosovën Rankovićit dhe pasuesve të tij. Kurse sipas Bekimit, pleniumi 4 deri diku i rregulloi punën.
Në përshtypjet e këtyre ditëve, deri diku mund të mendohet se po të ketë një informim më të mirë, është i prirur që të kuptoj drejt kontradiktat ideologjike. Në bizetat ndryshme, në rreth shumë të ngushtë njerëzish, përdornin si argument vetëm faktet që u tregonte ai. Bekimi tha, sigurisht, gjithë këto gjana nuk mund të jenë pa ba dora e ti, do me thënë pa qënë edhe dora e Titos. Dihet ajo se peshku qelbet nga koka. Bekim Femiu kishte mendimin se ansambli ynë artistik duhet të shkoj pa tjetër një Jugoslavi, se duhet jap shfaqje kudo, se është një ansambli mrekullues. Ai kishte djeni lidhur me marrëveshjet kulturore midis vendit tonë dhe Jugoslavisë. Me sa duket këtë ja kishin thënë ansamblin, apo në ambasadën Jugoslave, ku shkoj dy herë gjatë kohës që ndroj këtu. Për çështjen e marrëveshjes, Bekim Femiu kishte mendimin se pavarësisht se pala Jugoslave nuk ishte dakord që në marrëveshje të teksohet çështja e Kosovës, do të ishte mirë që të ishte nënshkruar. Pastaj të gjendeshin mënyra me zgjuarësi për ndihmuar Kosovën. Këtë mendime ka shfaqur në bizeta me shokët I.J. Mato, K. Obdari, E. Oktrova dhe T. Bozo. I dëshiruar për emrin e mirë të Shqipërisë në gjithë botën, mendon se ne duhet qaj me filma dhe artin tonë në Evropë. Për këtë ai u shpreh, Europa do të di për Shqipërinë, prandaj duhet qani me guxim me filma tuaj. Mendoj që filmat duhet largohen sa më shumë nga agitacioni, të jenë sa më jetësor dhe emocional. Thosh që në muzeume duhet të jepet më tepër vend propagandimit historisë dhe kulturës Kosovës, sepse kjo do të na gëzonte së tepërt. Gjatë vizitës në Kruj, në përgjithësi mbeti shumë i kënaqur, por pati vrejtje, veçanërisht lidhur me arkitekturën e muzeut Skënderbeut, që është ngritur në Kala. Duke udhëtuar në për Shqipëri, i bëri përshtypje jo të mirë, dhe këtë e shprehu sinqerisht, fakti se në përfusha punonin kryesisht gratë dhe vetëm pak burra, ishte jetur të shikonte që në çdo qytet të valaviteshin sa më shumë flamuj kombëtar, veçanërisht ta flamur duhet valavite në Kalan e Krujës, në Gjirokastër, në Tiranë. Prandaj, kur vajti në Vlorën e zbukuruar me flamuj të shumë të kombëtar në rastin e festës, u kënaq pa mas. Tani po, më ngopet syri dhe zemra, dhe po e ndjej veten tamam në Shqipëri. Basi, nënën e kam plak, thoshte, dhe ajo nuk dëshiron të vdesi pa e parë një herë nënën në Shqipëri. Natën e fundit para largimit ai tha, më bëhet zemra malë, që jam i disjush. Pastaj, basi bëri disa vrejtje profesionale dhe shfaqi dëshirin që të luaj së bashku me aktore tanë, përfundoj, në këtë zemrën time të vogël, do të mundohem të ju përfshi të gjithëve. Faleminderit.